No, babù. Qua lapsi lu. Che c'è l'osta? Men du tycker. Nej. Men är som sagt någon nu? Che fa l'osta? Kan man se? Bravo! Jag spelar du buss? No. Non dire niente, tu però. Sen båt, men sen är gelosi för hon du tre båt där grata. Precisa da mamma garoto in Perché ci saranno pure questi gay. Babù si regolo. Non si indorta dici. Ma veramente? Non ci indulgisci. Fallimide. Vad du säger för bravo. Perché Stefano? Parroquier, wow, fan man. Make-up artist. Passa, så. Du ser det vet. Fast det blir ju med sig det mia och då tappar. Du förskruvar. Po. Si do të thirrë di shanijot? Me lëng si mi shumë baro. Çfarë shishi? Thye prap. Me lëng si mi shumë baro. Ah. Po. Edhe du të vinë gjithë. Po, e di, shumë klientë do të kesh. Aq klientë sa që du të rrështë i full shkruj buks. Po, sigurisht. Vazhdojmë? Vazhdoj. Okej. Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin tonë. Unë jam Stacy, unë jam Eleni, bashkë kemi Stacy e Cilë, po sot e kanalin jonë kemi pruar një challenge. Atëre, në këtë challenge nuk do jemi vete, por do kemi bashkë gjyshin edhe gjyshene. Pse, ke video se kemi shenë të vlog ku kemi festuar ditëlindjen kushërit tonë, ju kemi pas pyetur po deshni një video me gjyshin edhe me nonen, pse ne thirim gjyshin, nonen, edhe na vjen maizi, Malete. Është këtu, infatti janë tu na prit se do të vazhdojmë këtë challenge. Atëherë kemi blejt highlighter, blush, rimel, eyeliner, 3 palette se janë ngjyra një me shumë të ngjyra, kurse 2 tjera se janë nga janë të vogla. Edhe kemi edhe 3 palette, një me kretë me shumë ngjyra, kurse 2 një me jeshile, kurse një me blu. Mrapa kemi 2 beauty blender, një violet, një lela edhe një pink. Kemi mrapa 2 lastik, një verdh dhe një blu. Edhe ele ti çfarë elastiku do të zgjedhësh? Blu. Atëherë ona ata të verdhin. Edhe nona gjyshi do të vazhdojmë. Vazhdojmë gjyshi. Okej, atëherë tani se pritni do rregulloj pak aparatin edhe tani do të prezantohem se jo të gjithë të njepi, sepse janë edhe subscribe të reja, edhe tani do të shikoni kush janë gjyshin me nonën tonë. Ja, tani kemi këto nonën dhe gjyshin. Kemi vendosur se nona do të lyj Muna, kurse gjyshi do të lyj Eleni. Tani, më prezentoni si e keni emrin. Ata çfarë të duani? Jeni Unë gjëvëria. Petrit Kepi, jem gjyshi i gosë më të bukra që ka sot për sot. Edhe unë jem nona me mirë, më botë që kam 2 mesat bukra, e ne kam shumë mesa edhe një bukur. Janë mrekullit e mi. Të shtit do të bëjmë me njërje. Okej, atëherë kemi vendosur se nona do të vendosi, do të lyj Muna, kurse gjyshi Elenin. Nona, çfarë do të na vendosni tani të Të flokët? shtit do të fillojmë me njërë dhe flokëve. Unë dverën ty. Okej, ma vendosni flokët. Okej. Guys, atëherë përgatitni më sheshë edhe okej. Sa bravo! Bravo, gjyshi. Ma veroj gjyshi mu. No, Po s'ka si mi të bëhë, po si bëhë me shpejt, mi t'i bëhë, po si bëhë avash. Avash të ti. Very good. Shumë mirë. Wow. Okej. No, shumë mirë. Ti vendosim kështu të kemi ma. Shumë bukur. Shumë bravo, gjyshi. Atëherë guys, tani ju kam vendos një foto këtu se gjyshi me nonën do të na bëjnë make-upin kështu. Lela eyeliner, nonën si të duket? Shumë bukur. Shumë bukur.
easy. Shumë e Po bukur. kam ta nxjerr më bukur. Kam ta nxjerr më bukur se ajo që ka nxjerrë këtu. Po, po. Bravo gjyshe. Edhe kush do të fitoj do ta zgjedhin Ata. S'ka spotohet. Pa mirë më Ata në se në të zjutë, zjedhë gjyshin, se gjyshi është për me jeste. Gjyshi Do është gjyshe. Do të shikojnë, okay? shofi. Okay. On tani ju kam vendosur foto këtu, on tani do ja lej ose këtu ose aty kështu, kush do Nuk prish po. e lej këtu. S'kene nevoj fare me pata nami? Ti është ti e bukur vetë. On do ja lej aty te tavolina se kështu po të keni nevoj e keni këtu. Okej? Merë po deshe. Vaj Gigi. Të shtive të filloj me lyrën e buzëve, ajo. Me të shtim. Kur do filloj? Ha, si profesor si e, për fillim me lyrën e krymna, ka krymna këtu me lyrë? E shiti nona, okej. Po, Nona përpara këta. po, kjo është korrektore. Ajo korrektore për Shumë bukur. Të shtike, të filloj me lyrën e vetollëve. Po. Se. Oddio, oddio. Nuk na, ja, dormi. Ose se non, se kur rrugullohet nuk qeshën. E kuptati këtë gjë? Non, se kur ly. O shishi, me u këthesi Për në viske të qeshën e hike jo, për të ndredhet dhe jo, ose I bëjmë me këshun, me... O guys, Kem shjet? që theni mrapa. Kem shjet, Jo! Po. Që bëj. Po lëviz dhe ka se lëviz, qesh. O shishi, bëu pak ma nesër të E duke. se, me këta më shjet. Me që më shjet? No, do jemi këtu se. Do bëj fetën më shto. Stasë, mama, no, po të do me... Kama, lynona. Do lamentarti? Sa mirë, kam fitur me këta numra. Ma nuk kam që nuk kam buku. Sa të dzishe? Lese doli bukur. I duhet bukur sa. Se, rëmi. Çfarë jetu më vendosur të ftyra tani? Ato pudrën. Puder, po. Pudrë. Se I bravi. Se nona, qenë morë shtatë, nona vetëm I krem bukurie kom pas. E në ata nuk e veshë, më do kujnë bonuse. Jo, o do t'ja bëj vetë. Kujnë bonuse. Ta mamë si dhe Diana e përputhen. Bravo gjyshe. E bone këtë të trege, e bone regull. Shtu I ka boja, Diana. Opa, sa bukur. Sa bukur, edhe fitoj më me, e mur me lani. Ata shep të gjithë ditën. O none, dhe ti shish gjithë ditën, e? Uja gjyshi për sot I një. Gjyshi e ka pa, gjithë ditën. Ja kemi thonë edhe dheut, ja kemi thonë, se ti e shiko gjithmonë. E keni thonë? A dheu e kështë e bo bimë në vogël. I ku për dheu, e mur sarë. Okej, Gjyshi. Ne, mrapa? Të shpit të të lynë, këta kështë. Edhe që vitë, o ma, mi sta pettirando anche le... Mamma, mi stava pettirando anche le ciglia con quello. Mamma, io ho un po' di paura. Se? Basta. Që ka forë, të shka da. Të shka. Ok, doli. S'ko sa faj. Bo nuk ka pa gjyshi me gjyshi. Qarë me qarë gjyshi. Ma jetë. Potrebbe essere anche bravo se solo indovinasse gli elementi. O guys, kjo është challenge. Ne nuk do të shikojmë të pasyrja deri se nona me gjyshin do të mbarojnë. Mirë nona. Mami, si po dukem? Mirë. Si kokë. Oj, mama. Shumë. Mami është të shkri. Për vetë, se ke disë. Ormai ka boka për vetë. Që ka bërë I Nona është të vazhdu me eyeliner.
Dajte në të shkruaj. Mbrapa gjyshe? Të shtu të rinë, këta e ka nona të shtim punët e. Krej nona, mëse një bëjmë në këta këto vizën, Po. mëse një fillimet e qërpikut. Po. Ele? E sono meglio io. Non è buona? Për pranë. È buona. E bone, ta fshimë, në rëqisë, a trash. Ta përë në hëllë bo. Se të drëllë dorë muë. O non è po, tani, ju tani jeni të në ly e di, po qëfar do të bëjmë tani këta persona si janë të në ndjek tani? Na qeshë, s'ka dani. Dhe që do bëjmë? Që do bëjmë të? Subscribe, like, follow me Ma shumë për nonën, like për nonën, ha? Po. Pa një përgjyshe i që. Po. Follow në Instagram, në TikTok, keni Edhe një këtu poste? Infoboxi! Shumë burë, shumë burë. Shumë burë. Të përtar të me? Ha, dy e jo, unë e kam maru. Ka përtar gjyshe i këtë? Po, e ka përdo. Ka përtar, ha? Dulli shumë. Më shie gjë, më shie. S'ka tani. Vai, Vici. Brata? Të shtim do të lymë qërpikët. Po, i zhjurën. Bashë, në gjyret të shti shofim o të pa të dojë. Që në do? Sono meglio io te. Një bukur, thë. Bukur për qikë mosi. Si shumë, Si shumë. Së zde. Që të zhjushe? Ledjana është ylla këtë. E, si, e? Në yllë. Edhe gastimia më t'i bëj yllë bukur si ledjana. Si që për një mëra. Po, e kam shumë pështë. Do të qesh me kamionin në fushkoj me marrë shumë bojna, më lynë. Se nuk delë vetëm i kutej. Beh, te conto via. O non è? Po, ti shikon foton, do të vesh edhe këtë, lila. Edhe ti gjyshe. Me këtë, ha? Po, ma ata çfarë të kosha? Si sa fare? Bukur gjyshe. E ke vetë shumë mirë. Me lo sento che metto se bene forse. Ecco. Non guardiamoci perché è più bello la testa. Këtë më. Totalmente schifoso. No, e kam nënë këtu jashtë. Ah. E të mbrem, nuk ti se mbrem. O no, po që me... O, ma, të hërin të vëllë. Po që marrë ti? Ti pastru O no, se po ka kja që është për ta. Për beskushin. Do të vetë, o ata, o ata. Po ta o këta, me Lejla janë kjo. Gjyshit, me Lejla. E lejlana? A të pëlqen ty? Po imi kushke. Pëlqen. Mirë, më pëlqen. Berë shumë. Gjyshit, për gjyshit. Pret, se të marton. Shto? Po. Se, Mirë, shumë bërë. Si, e pashë. bravo. Pse nuk luan kështu? Jo, është për lejlana. Darë me vocët kështu të zhgërëllim. Po, e ti, po, 2 sekonda po shpi, me bo një foto me ata se të jemë. A, po, 2 sekonda po, për nuk dhe gocë kështu. No. I e vogël. Po, e di, unë... I do kështu të na. Në gjyrë të spajeta, pak syun. Jo, syona asë gjë du, veç pak rimeli unë dhe. Pak remelën asë i gjonë. Asë gjë tjetër. Se të kanonë bukuroshe vetë, në i gjonë. Gjyshe, bravo gjyshe. Bravo gjyshi. Po. Nona është i bo komplementat të ty gjyshi. Faleminderit. është të thënë se ti je pak më bravo si nona. O, për një thashe du të mërë punëtore në fushkoj, se sa me thonë këto. Ma nënë du të alojnë të shte i Itali, du të verë me gjyshin. Po vjetë unë me jetu në Qipëri me ju. Si doni, po, në shte dini. Vetjo, Facciamo da me. me.
Pasuniese che se. Se non c'è Gigi. Kështu di gjyshe. Po ne jemi rradha buk të fushkruj. Pritni. Atëre guys, deixa më thoni gjë. Na falni shumë për zhurmën se ka, po jam të punu poshtë shtëpisë tonë, nuk mund t'i themi asnjë gjë sepse jam të punu e je kështu. Unë ti çfarë jetun vetani? Ti gjyshi? Glos. Unë të shtyt do të marrë të me lybus të bukat, si ka mesa ime ja mosha keqen ma. Mrapa të shtyt me murullu, këtema. Këtu? Po, pra, to do të lyj me këtë. Që do të morë me kjo ka nona. Kan een sticker met laten lieven. Me lybusët. Ana, ja. Ja, këtu. Oh no, non ricordo. Lyçë doshe gjysh. Scusa, non è. Grazie. Ua, kje për busën do të. Scusate. Që të gjysh. E nuk ka për të morë kush për të kjerë. Përgjigj, kjo është për kumbi edhe për këtu. Nuk ka... Është highlighter, janë glitter. Nuk ka për të morë kush. E ngatrove po... Atëherë me lypa. Nuk ka për të morë kush për të kjerë. Me ke ngatrove të lygu. Po, gjysh, shto? Veje pak kështu se mrapa ka për të këput, kupton? E keni mbaruar punën juj? E kena marru në punë tonë. E kene marru. Po shofim se sa do të na paguni. Sa ne, marru shumë e zanatë jonë marru shumë. Shofim se si... Reagoj. Si të të rogoj. Kush ka për t'i përqie ma shumë? Gjyshi apo nona? Gjyshi! Psha, non è! A fascia fascia. E di se do me fitu. Ti, pse edhe unë do me fitu. Në shkruani intanto poshtë e komentat po doni një parte dytë, se ju do të na lini një make-up tjetër. Tani ne nuk u kemi akoma shikuar të pasyja, tani do shikohemi të pasyja bashkë me ju. Edhe ndjekësit e tona do të shkruajmë poshtë e komentat kush ka fitu, nona apo gjyshi. Gjyshi. Nona. Okej. Votoni për nona. Për nonën apo gjyshin nuk e di. Tani do ju dërgojmë aty, si na kam bërë me kapin, me kapë. Wow! Atëre guys, të mbyllim sytë, shikoni. Si është, Eli, më shiko pak më. E keni bërë punën shumë e bukur, më pëlqen shumë nona. Se bukur. Shumë e bukur. Ju lumshin durtë. Edhe Faleminderit, Sesi. faleminderit ju se keni bërë pjesë të videojonë. Normal, të të bëna në pjesë. Do të bëni pjesë. Jeni mbesët e mia, jeni bukurashët e mia, jeni të zjotët e mia, i keni gjithë gjanët e mira. Shumë bukur. Po fol nona, nuk ka nevojë me fëmijë gjyshi. Folin. Nuk kam së qatë kam Se e të dy? Ju ka nona. Ju kene për Shumë shpirë. mira. E kështu të vazhdojnë gjithmonë. Ju ka Si që ka gjyshi. nona. Si që kam, që të vazhdojnë gjithmonë. Pas. Dhe tani onone thuj, çfarë do të bëj një like, një subscribe, Po. follow ne. Like, Subscribe, follow ne Instagram dhe në TikTok. folje në Instagram Në TikTok. e në TikTok. TikTok. Shumë mirë. Ku e kanë linkun? Te infobox. Kejnë të box. Box. Te infoboxi. Po, shumë mirë keni tone. Love you so much, ju duam shumë. Edhe ne ju duam shumë, ju pothim shumë gjithve. Bye bye. Të shifemi te martën me një video. Votoni për mu. Votoni për mu. Ciao ciao. I can be sad with you. Just take my hand.